بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نمبروتيا أفكاسة نغا سنتي پیغمبر محمد صلى الله عليه وسلم نغا جتو سموندية نغا جتو فيروسي نغا جتو دمي مصني كتو لوتيا أبار اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام او الله ام اون متى ورتيت كركوي استرهم تكتين غا البرص دي طارت كانتون اش نيو سموند يا كرونيكا الا كورس اي تويتر فيتيليغو اتسيلا شكتون هومبيان انجيروس الا كورس نا فينت انرشمه تي تروبيت باستاي غا تشمندوريا كركوي استرهم غا لبروزا dhe nga çdo smundje e keqe. Hadithi është i sakt, e shënon Imam Ebu Davudi, Imam Nesaiu, Ahmedi ibn Hibani, At-Tayalisi dhe të tjerët. Lutja tjetër të cilën duhet të mësoni, është lutja të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka cekën dhe ka thonën ai rob, robi Allahot që thot nga tri her në mëngjes dhe në mbrëmje Bismillahi ledhi la jadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa sami'u l'alim në më thonë në emrin e Allahot me të cilin emër nuk bëndëm gjë në tokë e asë në qjel dhe ai është ndëgjuesi dhe i dëshmi. Kush e thot këtë nga tri herë nuk i bën dëm asgjë. Hadithin e shënon Imam Ebu Davudi dhe Sheikh Albani e konsideron si hadith të sakt. Një tjetër lutje e cila është shumë efikase dhe shumë e dobishme për mbrojtje si antivirus është lutja për të cilën pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thonë kush thot kur ngryset nga 3 herë, do të thonë në mbrëmje, kush thot nga 3 herë a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq nuk i bën dam asnjë kafshim helmues. Lutja do të thonë kërkoj strehim tek fjalët e Allahut të plota nga dëmi apo sherri i asaj që ka krijuar dhe pa dyshim se smundjet apo viruset janë nga krijesat e Allahut Azza wa Jall. Një ilaç tjetër shumë efikas për të mbrojt në ka të regu pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadithin të cilin transmeton Abdullah ibn Khubejb e cilin thot dolëm në një natë shumë të errët dhe me shi ku e kërkonim të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam për të na falë namazin dhe pasi që e kërku me gjetëm e ai na tha a e falet namazin ndërsa on nuk thash asgjë ai më tha thuaj e on nuk thash asgjë pastaj më tha thuaj e on nuk thash asgjë pastaj më tha thuaj e on thash o i dërguar i Allahut çka të them tha thuaj kul huwallahu ahad dhe El Muawwidhatayn, do të thon surat El Falaq dhe surat An-Nas. Qul a'udhu bi rabbil Falaq dhe qul a'udhu bi rabbin Nas. Thuaj kët, do të thon kur të ngryset, kur të bëhet mbrëmje dhe kur të gdhihet, do të thon në mëngjes, nga 3 herë të mjafton nga çdo gjë. Të mjafton nga çdo gjë. Kto pra ishin disa lutje, disa udhëzime nga pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Se si të mbrohemi nga sëmundjet, nga viruset, sidomos tash në kohën ku po përhapet virusi korona. Prandaj ju këshilloj juve të mësoni këto lutje dhe të thuni, po ashtu mundemi me shtu ajetul kursi. Dhe me lejnë Allahot subhanahu wa ta'ala do të jeni të mbrojtur. Këto pra ishin disa lutje, disa udhëzime, disa këshilla nga pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam si ilaç efikas për të mbrojtur nga sëmundjet dhe viruset, sidomos në këtë kohë aktuale ku po përhapet
فيروس كورونا لس الله عز وجل ما امرت اتي مت بوكر اذ تلسيت اتي مت لارتا چه نيوت نمبرويت نروي نغا كوي فيروس ادمشم. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله.